Dy fotografi që rrëzojnë shumë çështje. Asgani është takuar sot me Zotin Neza. Jo, para dy ditësh. Para dy ditësh, po këtë javë. Po unë e nxora sot. Është takuar edhe një kolegu jon, Artan Hoxha, që ishte nxjerr foton. Pra që do thot, nëse njeriu është i lirë është Tiranë. Pra që do thot, nëse ka një hetim dhe Zoti Neza është kaq i akuzuar, është mafioz, tha Zoti Berisha, po jo. Si mundet një drejtësisi ajo amerikane, shërbimi sa për Duçkën? Po jo, tha edhe për Zotin Neza. Ja, tha edhe për Zotin Neza. I tha për të dy. Pra si mundet një mafioz kaq i rrezikshëm të iki FBI-s, të iki CIA-s, të kalojë në 3-4 aeroporte dhe të lëvizë lishëm në kryeqytet. Pra që këtu bie një fabul që e Zotit Berisha. Për të kaluar pak te Zoti Duçka. Tani imagjinoj vetë ju një person si Zoti Duçka që ka meritat e tij, ka drejtësitë e tij, nuk e di se unë nuk e njoh. Një njëri si Zoti Duçka të marri peng, tha Zoti Berisha, zyrtar të lartë të bashkimit Europian. Pra, që janë shërbime inteligente të Gjermanisë, ka patur shumë kontakte Zoti Duçka me Gjermaninë, pak në flitët shumë, me Bruxellin, pra që janë shërbime shumë të forta, Zoti Duçka ka rritur e ka kaluar nën hund të gjithë këtyre dhe ka bërë gjithë të komplot të jashtëzakonshëm. Por unë besoj që gjithë ky sum që Zoti Berisha bën ndaj Zoti Duçka ka një... Plus ambasadori amerikane. Edhe ambasadori amerikane, pra... Të gjithë tani i bie që o është janë vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës që bëjnë të komplot ndaj Zotit Berisha, o nuk është dikush tjetër, se nuk është mafia, se këta nuk janë mafia, se pasaj i bie që të thuash edhe ambasadori amerikan e Jurikim që ka pjesë e mafias, pra i bie që dhe Departamenti Shtetit në Amerikë, agjensitë lizbatuse janë mafios pasaj, gjë që është krejtësisht absurde dhe është e palogjikshme për një kryetar, ish kryetar shtetit dhe për një kandidat të mundshëm për kryeministër. Por thën këtë, kthejmë pak tek diskutimi tjetër. Unë besoj përse Zoti Berisha i ka gjithë baterit, i ka ngarkuar dhe i po shënjestron Zotin Duçka. Sepse Zoti Berisha mendon, ose synon që Zoti Duçka mundet në një mënyrë ose një tjetër të bëhet pentito, po përdor një shpreh të gjysore. Pra mendon që Zoti Duçka të filloj të rrëfej, të flasi, plus është dhe një hakmarje personale, sepse Zoti Duçka mendohet ose flitet që fotografin që ishte me Shkëlzenin e ka nxjerrë vetë Zoti Duçka, pak dhe ka shpërndarë në disa media. Flitet, ose nuk është e sigurt. Dhe është një lloj hakmarje që Zoti Berisha i bën. Por në thelb unë besoj që Zoti Berisha po tenton ta shty hetimin, sepse e shikon që nuk bën dot gjë ndaj Zotit Neza, sepse është një shtetas amerikan dhe me sa duket është i pastër, se fakti që vjen, lëviz lirshëm, kalon disa shtete, hipën në avion, se në Amerikë me avion vjen nga Amerika, dhe me siguri do ikë prapë në Amerikë dhe nuk ka një akuzë ndaj tij. Ndërkohë që është vetëm McGonigal që po akuzohet, do thotë që Zoti Berisha e shikon që betejën e ka të humbur në këtë aspekt. Me Zotin Rama e ka të humbur sepse është betejë politike më shumë se sa gjysore dhe po tenton mendoj unë e para që ta shtyë Zotin Duçka të flasi dhe e dyta që organeve të drejtësisë të japi një lloj orientimi që shiko synoni këtë duke parë që nuk mundet të synoj të tjerët. Okay.